I fundit ishte Mirlind Daku që shkoi te kombëtarja e Shqipërisë, pasi kishte bër loj te Kosova. Më duket ajeti, apo s'ka rëndësi emri, po e rëndësishmë është që ka raste që ikin nga kombëtarja e Kosovës për shkuar te kombëtarja e Shqipërisë. Dhe nga tifozët sikur armiqsohen, a? Po. Shëndrohen në tradhtare tjera e tjera. Cila është politika që duhet ndjek federata jonë në këtë rast? Besoj si më vjen keq mas pari si djali u shkua nej dhe Abner Muja si shkun ta po, dy të fund, se... fundit shkun. Më vjen shumë keq sepse Abner Muja sigurisht edhe kon edhe pjesë e jonë në mars kur ishëm kundër Andorra si e lojtëm bara sa ndeshe. Më vjen keq sepse janë talente dhe janë nga Kosova, na jemi të gjithë shqiptare dina, po Kosova ka nevoj dhe më vjen keq se ka bëhat zgjedhje, po është zgjedhja tina e respektoj, po për atë asyj du me mora dhe këtë rëllë si me ditë litartë, si na, për na janë me rëndësishëm, por, çdo litarë, çdo person, edhe tarë, me du me kuptu në një gjërë, kombëtarja nuk është për interesa personale. Kombëtarja është vetëm për me qu shtetin sa më nalt, emnin e shtetit me qu nalt, jo për interese personale. E, këtë mentalitet ju thom të gjithëve dhe dikush si e ka interesin personal, mos dhe të bjen. Ok, nuk më të ngucim ma shumë. Do të jesh Kosovë, sigurisht do të përballesh edhe me gazetarë, me intervista, normalisht... me gjëra, po është veç fillimi. Ne jemi shumë krenar për gjithë karrierën që ke pasur ti, sepse je ndër portierët e parë që ke luajtur në Itali, pastaj ka edhe të tjerë, po nga Kosova ndër të parët, po ashtu në klube shumë të rëndësishme në Itali, në kombëtarën e Shqipërisë, në kombëtarën e Kosovës, pra je portieri jonë një farë mënyre. Kudo që ke luajtur. Faleminderit. Fillove të flasësh për tani dhe rolin e ri. Çfarë do të bësh? Cili do të jetë angazhimi yt konkret? Me çfarë do të merresh për te postit? Po, jo, unë kam për detyrë sigurisht fillim me një mu djembe kur vin dhe vendimin si e morën për Kosovën, me kam vendim i duhur me zemër, me na bashkëqit, po edhe lito si janë këtu. Mi respektu maksimal me shkune për klube, mi e tregu edhe klubeve, so me rëndësi janë ata për neve. Si për shtetin Kosovës, që filani si lunë në Zvicër nashta, du me kuptu klubi vetë si për neve ajo është litorë ma më rëndësishme, litorë ma të mirë si i ka Kosova. Dhe këtu janë gjërat e para dhe normalisht tani edhe do regla mi përmisu, me vazhdu me bo progres, por unë edhe ku më mirë edhe me studime trenerave, si edhe për tarmen, nashta dhe atë drejtim kom që me bo... Pra mund edhe të zhvillohesh si trener? Ma vonë, ma si i bëjt të gjithë... Treneri për tjerëve apo... Jo, treneri për. Ha? Ja, treneri për tjerëve... Ja. Jo. Jo. Oke, okay, do më thonë trener, se ka dhe për tjera që janë... Po, i kemi trener në mërë, po jo, unë jo.